Ju falenderojmë që jeni me ne dhe ju shpërblejmë për besnikrinë krin tuaj. Bëu pjesë e programit IPKO Pika. Mbledh pika të cilat mund t'i shëndrosh në minuta, internet në mobil dhe dhurata. Regjistrohu falas duke dërguar SMS me tekst pika në numrin 123 ose vizito dyqanet e IPKO-s. IPKO, folshlirë.